Po miret me virgjëritetin tim, Fifi bën parlemërimin për 5 ose 6 ditë. Prej ditësh, këngëtarja Filloreta Raçi ka qenë në qendër të vëmendjes së mediave roz, ku pas deklaratës që bëri zhurmë në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo i drejtoi partnerit të saj Adisit, më fal që nuk jam ruajtur vetëm për ty, pas kësaj deklarate pati shumë reagime nga personazhe të njohur të cilët janë shprehur se vajzat e sotme nuk duhet të marrin si shembull të ruajnë veten për një burr. Ndërkohë Fifi ka vijuar me ironitë e saj ndaj këtyre personazheve duke shkruar se teksta të tjerë të merren me virgjërinë e saj, ajo ka gati një tjetër këngë e cila duhet të jetë një bashkëpunim. Thank you.